Në qytetin e Durrësit është vlerësuar kontributi i dhënë në luftën për qëllimin e vendit të veteranit Andrea Mema. Në ceremoninë organizuar në mjediset e shkollës artistike Jan Kukuzeli, organizata veteranëve të luftës antifashiste nacional shqiptare të popullit shqiptar e vlerësoi luftëtarin e orëve të para të luftës antifashiste me titullin nderi organizatës. Në fjalën e hapjes Edmond Agoll i vlerësoi këtë figurë, i cili që në moshë të re u radhit krahas luftarëve antifashist dhe ktheu shtëpinë e tij në bazë të luftës për qëllim. Sekretari përgjithshëm i organizatës Odise Porodini e vlerësoi veprimtarinë e Memës që në pushket e para kundër okupatorëve duke qëndruar në krah të mujur qinakut. Ne kemi ardhur nga kryesia e komitetit kombëtar, unë jam sekretari përgjithshëm për të dorëzuar një titull të lartë nderi organizatës veteranëve të luftës antifashiste nacionale shqiptare, familjarëve, djalit dhe gjithë familjarëve të partizanëve torëve të para, Andrea Mema. Është një nga bitë shquar të Durrësit, i cili kish në moshë të re, është aktivizuar në qetën e Pezës. Këtu në aktivitetet janë bërë brenda qytetit, me njësitet guerile, njëkohësisht edhe si një propagandisti fort i asaj kohe që shkonte shtëpi me shtëpi, flisë për luftën nacionale, për domosdoshmërinë e ngritjes popullit në këtë luftë kundër fashizmit. Është pikërisht ndër ata djemë që duhet për Zotë që në 7 prill të 1939 dhe u përbalën, si tu ashtë, duke pasu dhe mujë Ulqinakun aty, por ishin djemët e Durrësit ata. Pjesëmarrësit këtë ceremoni ndoqin dokumentar të shkurtër kushtuar jetës dhe veprimtarisë së këtij veterani, i cili është dalë nga jeta në moshë shumë të re. Qenë fëmijëri, shpikatin të Andreas gjuarësia e dëshira për të lexuar. Edhe pse fare i ri, ai pati informim të dukshëm duke perceptuar saktë realitetin në cilin jeton. Fisë e dishëm, gjuhën italiane dhe